Në të gjithë Shqipërinë, nëse do të zhvillohen zgjedhjet për kryetarin e Lëvizjes Socialiste për Integrim, por gjithashtu do të votohet duke zgjedhur me votim të fshet, si pas parimit një antar një vot, edhe të gjithë delegatët që do të përfajtsojnë strukturat e LSI-s në konventën komptare zgjedhore që do të mbahet në muajnë djetorë. Më leoni të shpjegoj që për të realizuar një proces korekt edhe të lirë të zgjedhjeve nesër, në të gjithë Shqiprin janë hapur 225 qëndra votimi, për të bërë të mundur që të gjithë antarë të lësëist të shkojnë për të votuar, dhe ndërkaq, më leoni të konfirmoj që gjithë kjo fushata e zgjedhjeve, është fokusuar në mënyrët veçante dhe tek rikonfirmimi i antarësisë sepse ne kemi shpërndar kartat e reja të antarësisë Dhe në këtë moment që flasim rezulton që të ketë kaluar mbi 50000 numri i atyre që kanë aplikuar dhe kanë marrë kartën e re të antarësis. Që do thotë të, të gjithë këta, pra 50000 200 ca që është numri i antarëve të LSI të ri konfirmuar do të marrin pjesë nesër ose duhet marrin pjesë nesër për të votuar.